خجلان مصر. مرحبا ماتا ندروار چندرستار Tomazo Busheta është këtu, por nuk ka prokuror si Giovanni Falcone që të shkojnë ta marrin pyetje, të bëjnë marrveshje me dëshmitarin okular. E thash edhe para dite, për një arkitekt është ëndër të projektoj teatri kombëtar, për një mjek është ëndër të shëroj një pacient që vuan nga një sëmundje pashërueshme ose e vështirë. Për një prokuror, duhet ishte shansi jetës për të arestuar kryeministrin detyr, kryetarin e bashkisë dhe zvënës kryeministren, njëkohësisht ministre infrastrukturës. Do të kishin shansin e artë të jepni fund pa ndëshkueshmërisë në këtë vend. Nuk do të lodheshin. Dëshmitari është numri 2 për 11 vite i organizatës kriminale Rilindja. Është i gatshëm të deponoj, po nuk ka prokuror që të kenë pasion për punën, që të kenë dignitet, të kenë respekt për vetën dhe për fëmijët e tyre, të bëjnë idhuj të fëmijëve të tyre. Ta kujtojnë se duke justifikuar se ka e tim, po bëj me tim, vjedhje intelektuale. Nietzsche i skapit. Çfar ka për intelektual, kur ta vjedhin 100% të fondit? Si ka mundësi të marrë 800 tendera një firë me vetme? Këta i bjetë marrë një tender çdo 3 ditë. Për çfar janë të rena i qeli? Janë t'jash zakonshën këta që mund të bëjnë gjithë punët. Këta janë ajdut 100%. Nuk janë vetëm hajdutët e bashkisë, janë dhe hajdutët e Tiranës. Dëshmitari tha, 43 milion euro të akshi, 50 milion euro të tuneli, e anulluan tendrin, e kërcënuan të triqej, dhe më pas i adhan turqve, që pa për asë një pun, i morën shqiptarve 50 milion euro. Nuk ka shanse që nën kontraktorit bëjë gjithë punën. Mund të bënd e maksimumi 25%, mund të bënd e 5 ose 10%, por punën kryesore du të bëja i që merë tenderin. Por jo, sepse këta vjedhin trash fare dhe këtu s'ka intelektual. Ta s'mendojnë për të fshehur, ta e bëjnë hapur. Pra ndaj Altin Dumani, do të mbash dhe ti përgjegjës, bashkë me gjithat atjerët. Bashkë me Milonajin që kërcenon të dëshmitarin se do e fusin e hale. A ti do shkoj vetë ajo, ndërësir. Nuk mund mbajt lideri opozitës, të mbajt pengë Shqipria, pse ka prokuror që s'kan këllqe. U votuan 2 pika javën e kaluar në parlament. Dhe për fat keq shumë demokratu keq kuptuan. Por një ishte arritja jona që kemi kërkuar dhe ka kërkuar ky burr prej 2012-s të votoj diaspora. U hap më tepër lista. Dhe fatkeqësi kush mërzitet, unë realisht jam për majoritar, unë për ballë socialistit, unë për ballë kriminelit, unë nuk mund të garoj edhe me kundërshtarin dhe me
Shokun tip kush do marri më shumë vota brenda PD-s? Kush merr përballë kundërshtarit? Ai mund të jetë më i pavarur. Sepse gjithsesi emrin për atë që do përfaqësoj PD-n, do e vendos kryetari dhe kryesia e partisë. Nuk do të vi nga hiçi. Kush mendon se ky buri këtu që në 34 vite ka dëshmuar se nuk fshihet, se del për ball, nuk bën makinacione, por vetëm ndeshet. Kush mendon se ky mund të bëjë çdo marrëveshje tjetër përveç se të vijë Partia Demokratike në pushtet? Ose është infantil, ose se ka njofër kur të burë. Si që fituam dignitetin e Shqipëris, kur na sulmuan egërsisht, me atë lehtësi morëm Partinë Demokratike, morëm vullën dhe flamurin, do të marri pushtetin, t'ua kthejmë shqiptarëve dhe demokratëve, fitore, fitore, fitore! Fjala është e gjitha për ju, burr shteti. Na pri dhe do i kthejmë shpresën shqiptarëve.